Ju, në sqarimin që bëni për marrëdhënien, po themi, Serbi-Rusi dhe qasjen që realisht të gjithë e njohin që Rusia ka ndaj Serbisë apo edhe në të kundërt, do doja të më pohonit ose mohonit një marrëdhënie, po themi, apo direktiva që ndoshta Putin është duke i dhënë Vučić. Ju mendoni që gjithçka po drejtohet nga ana e Rusisë, a mendoni se Perëndimi, po themi, e ka bindur Vučićin për këtë plan? Si po mendoni Perëndimi e ka bindur? Atëherë, a mendoni që Perëndimi e ka bindur, Rusia e ka bindur Vučić të shkëputet nga Perëndimi për të realizuar këtë plan? Pra, është i gjithë ky një skenar rus? Jo, nuk mendoj se ka bindur. Unë mendoj se Vučić është i shantazhuar nga Rusia. Shifni, gjithë rajoni punon për integrim evropian, përveç Serbisë. 35% e shtetasve të Serbisë aspirojnë integrim evropian. A kuptoni që par shifre e vogël është kjo, marë parasysh edhe përbërjen etnike të populatës në Serbi. Kjo nuk është e rastishme, kjo është rezultat i punës shumë vjeçare të qeverisë Serbisë, medjave të Serbisë, një pjesë e tyre e madhe pro-ruse. Faktet janë aty. Në momentet e para, kur ka ndodhur agresioni i Rusisë ndaj Ukrainës, ka pas një egzaltim në Rusi, edhe të qarqeve zyrtare, për fitoren e shpejt të Rusis në Ukrajinë. Ka pas deputet të partisë e Vučićit, shumë të ofert me te. Avokati ti personal ka deklaruar, është koha që ne tash ta denacifikojmë Balkanin.